16 të vdekur dhe 51 të infektuar nga koronavirusi vetëm në 24 ore të fundit. Ministri vëndhirje për vaksinim. Kullumtimi i Galup të regon se Macedonia e Veriut gjendet në mesin e vendeve që nuk dëshirojnë të imunizohen. Vetëm 35% e qytetareve pro vaksinimit. Austria, Slovenia dhe Qekia në bështesin planin portuges për zgjidhjen e kontestit me Bulgarinë. Gjdo i burgosur i kushton shtetit plot 9.500 euro në vit, pjesa më e madhe e parave që ndan shteti për burgjë që konë për gardianë. Për shëndetje, edhe pse numri të infektuarve nga koronavirusi ka rëndukshëm, numri të vdekurve ende vazhdojnë të mbetet i lartë. Në 24 orët e fundit, 16 persona kanë humbur jetën nga koronavirusi, ndërkohë që janë registruar edhe 51 raste të reja. Ministri i Shëndecis, Venko Filip, që i bënë thirje gjithë qytetarve që të vaksinohen masivisht pasi vaksina është arma më e fort kunder virusit. Si pas ti, vetëm e umunizim masiv, do të mund që t'i kthehemi jetës normale. Nga 4.610 testime gjatë 24 orëve të fundit, janë registruar 51 rastet e reja pozitive me COVID-19. Gjatë ditës e fundit, janë registruar 84 pacientë të shëruar, dërsa 16 kanë dëruar jetë. Si shë njëfton Ministria Shëndetsis që nga fillimi pandemis, deri tani në vend janë bërgjit se 773.531 testime të COVID-19, për të cilave 155.028 raste ka rezultuar pozitive. Deri më tani, numri i të shëruarve është 126.800, i të vdekurve 5.296, kurse numri i rasteve aktive arrinë në 2.932. Ministri Shëndetsizë Venko Filipqe u është drejtuar të kjytetarave për mes një video mesajji ku thotë se tani përfundimisht e kemi armën më të fort për të luftuar me koronavirusin. Ai u ka bërë thirrje qytetarëve që të vaksinohen masivisht, si dhe të bisedojnë me të afërmit e tyre dhe të bindin që të paraqiten për vaksinim. Vetëm me imunizim masiv, Filipçe thotë se do të mund ta mundim pandeminë dhe të kthehemi jetës normale. Samo so masovna vakcinacija na što pogolem. Pogullën... Vetëm me vaksinim masiv të qytetarëve ne do të shpëtojmë jetë njerëzish dhe do t'i vëmë fund pandemisë. Sa më shpejt që qytetarët vaksinona që më shpejt do t'i festojmë gjarjet për gëzime, ditë lindjet të dashurve dhe dasmat të të afërmve. Vaksinimi na e këthen lirin që t'i përqafojmë të afërmit tanë, prinderit apo gjyshërit. Bisedoni me miqë dhe të afërmit tuaj dhe me ata që kanë dyshime nëse duhet të vaksinohen dhe transmitojani këtë porosi pse është rëndësishme që gjdo kusht të vaksinohet. Bëhuni ambasador të imunizimit, që do të thotë këthim të sigurisë dhe lirisë. Nga Ministria e Shëndetësisë kanë njoftuar se deri dje janë vaksinuar 216453 qytetar, kurse dy doza të vaksinave kanë marrë 38806 të tjerë. Sipas të dhënave zyrtare, 45.7% e personave mbi 70 vjeç dhe 38.8% e atyre mbi 65 vjeç kanë marrë të paktën një dozë të vaksinës. Ministri Filip ditë më parë njoftoi se në fillim të muajit qershor pritet të arrin 500.000 mijë vaksina të prodhuesit kinez Sinovac, ndërsa më vonë përmes mekanizmit Covax edhe 100 mijë doza të Pfizer. Përfaqësues të ambasadës së Rusë kanë paralajmëruar po ashtu se deri në fund të majit duhet të arrijë një sasi e caktuar e vaksinave Sputnik, por kjo dërgesë ende nuk është konfirmuar. Hullumtimi i galup që është zbatuar kështu edhe në nivel global të regonë se Macedonia e Veriut nuk është në dërvendit që ka interesim të madhë kunder imunizimit edhe atë kunder koronavirusit. Më shumë se gjusme e qytetarve të Macedoninsë nuk dëshirojnë të pranojnë vaksinën kunder koronavirusit. 53% e populates është prehur se nuk dëshiron të jetë pjesë e imunizimit. Si pasullim timit, në Macedonin e Veriu, 35% e populatës është prehur pro-vaksinimit, ndërsa përqindja gati të njët ka edhe në Sërbi me 35%, Shqipëria 34%, Maltëzi 33%, Kosovë 32% dhe Bosnje 30%. Ullum timit regon se vaksinimi kundur koronavirusit, nësë është falas, do të pranonin 68% e të moshuarve në botë. Nga dyshmëria e personave që të pranojnë vaksinën, dalon nga vendi në vend, nga 96% në Majmar deri në 25% në Kazakistan. Pjesa më e madhe e vendeve balkanike dhe republikave sovjetike ndodhe në fund të listës e vendeve që populata e cila dëshiron të vaksinohet. Ministrat e jashtëm të Austri, Slovenis dhe Republikës që e kemë fuqishëm iniciativën portugeze që të organizohet konferenca e parë në dërë qeveritare. Së pas tyre, ta është koha që bashkimi e Europian të imbajmë të gjitha premtimet për Macedonin e Veriut. Ministrat e punëve të jashme të Austri, Slovenis dhe Qekis që janë pjesë e grupit jo formal të vendëve antare të bëhes C5 kanë bështetur propozimin portugez për zgjidhjen e kontestit me Bullgarinë gjatë vizitës së tyre në Shkup ministrat Alexander Schallenberg, Angel Logar dhe Jakub Kulhanek thanë se tani është koha që Bashkimi Evropian të realizojë premtimin për, për Maqedoninë e Veriut. Tre diplomatët evropian vlerësuan se nuk mund të ketë më shtyrje të vendimit për hapjen e bisedimeve duhet të amenaqëm këtë qështje dhe plotësisht i mbështes për pjekje të presidencës portugese, bashkë me ministrat këtu dhe në Sofje. Kjo është koha kyqe, momenti kyqe, ju lutem kuptoni se nuk duhet të në detaje, pasi është proces që vion, por vërtet mbështes gjithë shka që si propozim e ka vendosur në tryes presidenca portugese. Duam të vëmë çështjen e Ballkanit Perëndimor në krye të agjendës evropiane si çështje strategjike. Vendi i rajonit është në bashkimin evropian. Është mirë që presidentët e Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë, Pendarovski dhe Radev, bashk do të shkojnë në Rom për ditën e iluministëve slaf 24 maj. Ne mbështesim dialogun Shkup-Sofje. Ka për qëllim të dërgoj porosit të qarë dhe të zëshme se seriosisht e vlerësojmë për kushtimin për përmbushjën e kushteve për nisjen e negociatave dhe ky proces gjatë ko pëvënohet. Ne si ministra nga Slovenia, Austria dhe Qekia e mbështesim për kushtimin portuges për këtë proces. Nuk duhet të ketë shtyjerjet të tjera. Ministri i punëve të jashtme të Macedonisë së Veriut, Bujar Osmani, ka vlerësuar si të rëndësishme vizite në tre diplomatave të vendeve anëtare të bashkimit evropian në vigjilit të samitit, ku vendi për të merë datë për hapje në bisedimeve. Osmani tha se sfidat e katila mund të të kalohen vetëm me miq. Prania juaj në vendin tonë është në kohë 30 ditë para samiteve të qeshorit ku përfundimisht mund të kemi vendim për njësire e negociatave për caktimin e seancës ndërqeveritare. Në këtë kontest, në të cilin gjendemi, sigurisht se kemi nevoj për miqë. Austria, Slovenia dhe Qekia, krye diplomatët të cilave, vizituan sot Shkupin janë anëtarë të grupit jo formal të vendeve anëtarë të BSC-5, ku bëjnë piesë edhe Slovakia dhe Ungaria. Edhe zyrtarët të dy vendeve kanë vizituar më herët Shkupin dhe kanë dhenë bështetje për hapjën e bisedimeve. Kryeministri i përkohshëm i Bulgarisë Stefan Janev në një intervistë në Televizionin Nacional të Bulgarisë komentoi qëndrimin e Sofjes ndaj Maqedonisë së Veriut. Janev përsëriti se qëndrimi bulgar është i formuar me deklaratën e parlamentit, si dhe mbetet i pandryshuar. Ai shprehet i gatshëm për dialog dhe gjetjen e zgjidhjes për problemin. Ne jemi të gachëm për bisedime jo formale dhe të fillojnë punën praktike për temat. Këshu në shprej Janevi, cili shtoj se Bulgaria vazhdojnë të ardhmen Europiane të Macedonisë Sëveriut dhe Shqipëris në një paket. Gjojë Burgosur i kushton shtetit me satarisht 588.000 denar ose 9.500 euro në vit. Për një vit për burgjët ndahen 8.8.2 milion euro, prej të cilave më shumë se gjysma për policinë e burgjëve, ndërsa vetëm 9.8% për përmisimin e kushteve në burgjë. Numërit të Burgosovere ka rënë viteve të fundit, ndërsa mbi populimi ka në burgën e shtipit dhe të tetovës. Për burgjet e vendit shtetin da nga 1.119.634 denar, ose 18.2 milion euro në vit. Si pas të dënave të së sankcioneve, gjusma e tyre është destinuar për policin e burgjeve dhe oficeret e burgjeve. 555.675 denar dhe rreth 90%, ose 199.500 denar për të përmisuar kushtet në burgje. Agencija e lajmeve informon se në vitin 2020, ishin një gjithëse 1901 të burgosur në të gjithë vendin, ose 89% e kapaciteteve të përgjithshme të burqeve ishte mbushur që si pas drejtori së zbatimit të sankcioneve, është 2133 persona, me një mesatare prej të paktën 4 metra katror për një të burgosur, ose 9 metra kup hapsir. Shtetit se cili burgosur i kushton shto vit mesatarish 588.000 denar, ose 9.500 euro. Si që mëson mija, kapaciteti për gjithë shëmi të gjitha burgjeve në të gjithë vendin, në vitin 2020 nuk ku përdor plotësisht. Mbi nga rkem kishtë në tre burgje, në burgun e shtipit ku kishtë 225 të burgosur, ose 161% e kapacitetit të ti për 139 personash, Më pas burgu i Tetovës, i cili ka kapacitet për 28 të burgosur, dërsa kishte 70 të burgosur, ose 125% më shumë, dhe burgu i Prilepit, me një njëmbushe për 102% të kapacitetit për 108 të burgosur, dërsa ishte 111 të burgosur. Nga Komiteti Helsingit, thonë se është vërrejtur përparim në përburgjë kryesisht në drejtim të përmisimit të kushtëve materiale. Sistemi e ndë përbalët me probleme dhe sfidat të më dha. Veçanërishë sa i përket kushteve materiale kujdesi qëndetësore edukimit dhe rejsocializimit të të dënuarve, përveç kësaj të dënuarit shpesh paratjesin ankesa në Komitetin e Helsingit për përdonimin e forcës të tepruar nga zyrtarët në institucionet e vuajtjes së dënimit. Anëtarët e policisë së burgut gjë që kërkon forcimin e efikasitetit dhe efektivitetit të mekanizmit të jashtëm për ndjekjen penale të të gjitha rasteve të torturës dhe sjelljeve që njërzore ndër të tjera në raportin e Komitetit për parandalimin e torturës për vitin 2020. Fëtë se Republika e Meqedonisë e Verju duhet të kryoj një shërbim profesional të burgut dhe të përmisoj kushtet për të cilat numri një i drejtorisë e sankcioneve. Marja Spasovski, thase kanë analizuar me kujdes të njëtën. Jo vetëm në pjesën e profesionalizimit të policisë së Burgut, por mbi të gjitha vërejtjet kryesore janë në pjesën e kujdesit qëndetsor dhe akomodimit. Për këtë qëllim në fund të korikut, do të shpalet një tender për rindërtimin e burgjeve, ku do të ndërtojmë një repart të plot të rritë të mbyllur në kurse ndërtesa e vjetër, e cila është me vjetra në Idrizov, do të shembet dhe do të ndërtojt një repart i ri në ndërtesën e parë, ndërsa në ndërtesën e dytë ne kemi një autolarje, kuzhinë dhe njësi paraburgimi. Nga rkesa e burgjive në vend, viteve të fundit ka një rënjë në nivel shtetror, me gjitha të probleme me mbi popullimi në burgjet e shtipit dhe të tovës për seritet. Numri i për gjithë shëmi të burgosurve në vitin 2017 ishte 2763, që është në 130% e kapacitetit total të burgjeve. Ky numër është në rënjë të vazhdueshme dhe nga 92% në 2018 dhe 91% në 2019 është zogluar për 1901 të burgosur ose 89% në 2020-ën. Pas miratimit të programeve të reja mësimore për klasën e 4, zbatimit të cilave filon në vitin e rishkolor 2021-2022, Ministria Arsimit dhe Shkencës dhe Byroja për Zhvillim të Arsimit kanë publikuar thirje për praktikues me përvoj për hartimi në materialeve të reja për mësim dhe dorat cakve për realizimin e mësimit në klasën e 4. Materialet për mësim kanë të bëjmë me lëndet e gjuhës Macedona, gjuhës Shqipe, gjuhës Turke, gjuhës Sërbe, matematikës, shkencave naturore, histori, Dere sa doracakët kanë të bëjnë për realizimin e mësimit për arsim muzikor, arsim figurativ, fizik dhe arsim shëndetësor dhe arsim teknik. Të gjitha përmbajtjet në materialet për mësim dhe në doracak për mësuesit duhet të bazohen në një huri moderne, shkencore dhe relevante. A të gjithë shembuj dhe aktivitetet të kryojnë në mënyrë dhe gjuh autoriale i cili do tjetë në interes për nëzënsit dhe për katës për moshën e tyre. Gjithashtu, duhet që të aprovojmë barazin dhe respektimin e dalimeve, gjithë përfshirjen të mbështesin integrimin multietnik dhe të kontribuojnë që gjdo në zënës të arri rezultatet e pritura nga mësimi dhe të përfitoj kompetenca të definuara në programet e rea mësimore për klasën e katërt. Fundjava e vazhduar, për herë të parë do të thotë nga fillimi i pandemis e ka arritur këshu edhe qarkullimin e komunikacionit në vendkalimin kalimin kufitar Bogorodica. Nga hapja e vendkalimit kalimit kufitar e vzoni nga Ana Greke, 7 ditët e fundit për mes Bogorodicës në nivel ditor kanë tranzituar me satarish nga 1300 deri në 1400 duftar në hyrje dhe dalje nga vendi ndërsa vetëm dje a i numër është rritur për 2.000 uftar më shtumë, që do të thotë se në të dy drejtimet në për Bogorodic kanë transituar gjithse 3.500 uftar për të cilve, 2.020 nga Macedonia e Veriut dhe 1.480 të huaj, mes të cilve më të shumë të ishin qytetarët të Sërbis, që njoftuan nga shërbimi kujdestar kufitarë. Edhe sot, nga orët e heshme të mëngjesit, gjendja në vendkalimin kufitar Bogorodic është e pandryshuar. Intensiteti i kalimeve në kufi është i njëti parëmuj më të madhe të komunikacionit për shkak të arritjes e automjetëve. Kalojmë në rajon dhe bot në ndërkord në Kosovë, Kriministri Albin Kurti dhe Presidentja Vjosa Osmani kanë kujtuar 22 vjetori në masakrës së Dubravës. Kurti në shkrymin e ti thotë se kjo masakrë vazhdojnë të mbetet një prej epizodeve më të të mershme të historisan. 22 vjetë më parë, më 22 maj 1999, forcat serbe për disa ditë ushtruan dhun fizike dhe psikike mbite Burgosurit, para si të ekzekut, ekzekutonin më shumë se 100 prej tyre. Të mbjetuarit në përvite kanë treguar reguar të merën që kanë përjetuar në atë dit, kur të gjithë janë bledhur në fush afër pavionit të fundit dhe kanë kaluar orët të trembur bashkë me të vdekurit, këshën shkruan kurti në Facebook. Osmani në shkrimin e saj në Facebook tha se forcat serbes brazën e gërsin e tyre kundrejtër burgosurve shqiptar, edhe atë në burgun e Dubravës, fillemisht duke i torturuar e pastaj duke i egzekutuar 150 dhe plagosur afër 300 për tyre. Osmani tha se masakra në burgun e Dubravës është njëra ndër dëshmitë rrënqetëse të krimeve nga regjimi gjenocid sërb dhe e cila ende nuk ka marrë një përgjigje nga instancat e drejtësisë. Për e diplomati i shteteve të bashkuarat të Amerikës dhe i Rusisë kanë bajtur të entin takimin e parë sy më sy sa i përket Islandës. Shtetet e bashkuarat dhe Rusia kanë dalime serioze, për ende mund gjenë mënyra për të punuar së bashku. Kështu tha pas takimit të sekretarit Amerikan të shtetit Antoni Blinken me Ministrin e Jashtëm të Rusisë Sergej Lavrov. Kremlini tha se bisedimit ishin konstruktive dhe paracesi një sinjal pozitiv për një samit të mundshëm mes presidentit Vladimir Putin dhe presidentit të Shëbaz, Joe Biden. Ministri jashtëm Lavrov tha se a shpreson që u e shteteve të bashkuara, si dhe të rusis, do gjenin mënyrë për të përmisuar mardhënjet, pavarësisht faktit se pikpamjet e tyre dalojnë shumë për situatën dërkomtare, si dhe qasjet se si duhet përmisuar atë. Bishetimet me Blinken dhe Lavrov u fokusua në një sërtem është duke përfshirë vendosje në shtarake të Rusis afër Ukrajinës, konfliktin mes Armenis dhe Azerbajgjanit, kërkesën për lirimin e dy shtetasve Amerikanë të mbajtur nga Rusia dhe samitin e planifikuar mes Biden dhe Putin. Zëdhënësi i Departamentit të shtetit, Ned Price tha se Blinken zitë Rusin të liroj dy ish marinsat Amerikan edhe atë të burgosur në Rusi. Blinken për sëriti se presidenti Biden dëshiron një mardhënje të qëndrushme me Rusin dhe se të dyja vendet mund të punojnë së bashku. Vazhdojmë tuti e presidenti shteteve të bashkuarat e Amerikës, Joe Biden, lutë që qarën mes Izraelit dhe Hamasit të respektohet dhe se zgjidhja me dy shteteve është përgjidja e vetë me përgjidhur konfliktin vdek e prurës. Biden tha se ndihma për gazën do të koordinohet me autoritetin palestinez që të sigurohen se Hamasit nuk do të përdor as një fond për bler furnizime ushtarake. Duke bërë thirë e përgjidhje me dy shtetet, Biden ri për sëritin për e Washingtonit për Izraelin dhe tha se edhe shtetet e tjera në rajon, duhet të njojnë të drejten e këti shteti për të egzistuar. Ministria e Shëndecisë së Palestinës ka bërë të ditur se numri të varvë e vravre vrarve nga Palestina, më falni, Uh, do të thotë, ka lënë duke arritur këshu 228 duke përfshirë 66 fëmi dhe 39 gra. Të pak të 1928 njërës janë plagosur. Sindikata e gazetarve palestines deklaroj se 33 institucione med mediatike janë vënë në shënjestër dhe 170 gazetar janë lënduar gjatsulmeve si dhe shkeljeve të Izraelit në ripin e gazës dhe bregun përëndimorë. Armë pushimi ndërmjecuar nga Egypti erdi pas një mbëdhjet të sulme vajrore Izraelite në ripin e blokuar të gazës. Ushtria Izraelite ka organizuar sulme vajrore në gazë që nga 10 maj duke lëm pas një gjurë masive të shkatrimit në gjithë teritorin bregdetarën. Vazhdojmë tuti e shefi u shtrisë një gërizë dhe të thotë të generali Ibrahim Atahiru ka vdekur gjatë për plasjes aeroplanit në shtetin veri përëndimor të Kaduna. Akshu janë shprejhur zhurtarët si pas BBC-s, incidentin do dhe avioni po përpi që të ateroj në mod të keqë. Bëhet e ditur se po ashtu vdikën 10 oficer të tjerë përfshirë edhe ekuipajin e aer aeroplanit. Ljudhur me këtë rast, presidenti Muhammadu Buhari tha se ishte thëllësisht i pikluar nga njarja. General Atahiru, 54 vjeqar, e mori postin e ti në janar të këti viti. Forca aerore nigeriane tha se incidentin dodi derisa aeroplani po ateronte në aeroportin dërkomtar Kaduna. Përfundoj këtu këtë edicion të lajmeve, falimin dhe rritur dhe mundi e bashkëmiru